Prej nesër plotësisht dhe pakushte do të hapën të gjitha vendkalimet kufitare në shtet, me çfarë shtetasit e Maqedonisë së Veriut dhe të Huajt do të mundën pa pengesë të lëvizin pa detyrim për test PCR dhe karantinë shtetërore. Vendimin e mori qeveria të martën mbi bazë të rekomandimeve të Komisionit për Sëmundje Infektive. Qytetarët e Gostivarit këtë moment e konsiderojnë si të shumë pritur. Krahasmallit për bashkëvendasit tanë që pritet të vinë në vendlindje ata konsiderojnë se mërgata shqiptarë është mjaftë rëndësishme edhe për ekonominë e vendit tonë. Ta shfardhja e mërgatës, unë edhe në komunikim me zanatësit ose që mu këto me dyqane, me ndërmarje ndryshme, grupeqiti presin me shpirt kështu, thonë nëse ato nuk vinë, biznesi, mendoj në Gostivar, po edhe në Maqedoni, po thonë në Gostivar dhe jetë shumë problem të egzistojsh. Mendoj si biznismen, ose si ndërmarja, ose si dyqan. Ajo shumë me i rështë që hapër, për mërgjimtarët që janë gëzu që vinë në për familje, edhe i mirë presim të asë, që që si kanë hapë, mos na i mshilin apet, ajo ndështë të ndikon pak për mërgjimtarët, e në që... Sa është e nevojshme për vendin tonë? Për vendin tonë vallaj shumë e nevojshme. Se qëta shto privatizimit që të këta nuk kanë, s'kanë pas mundësej me punone, është pak ndikim shumë i madh. Po ne znam kako që bidet, mi isim ja po dobro që bidet. Unë mendoj se do të jetë shumë mirë, populata u mbil, tani do të ketë mundësi të hyje të dalë gjithkush që ka nevoj. Çka të bëjmë, luft për eksistencë, duhet të jetojmë. Pozitivno, mnogo dobro. Pozitive, shumë mirë. Ne jetojmë këtu nga ata dhe presim ardhjën e tyre. Ata japin mundësi ekonomisë së vendit. Shumë biznese ardhjën e mërgjimtarve konsiderojnë sezon për fitimi. Normalisht është një knaqësi e madhe për gurbeçarët, sepse ne presim me të vërtet pata rast të vdekje, unë dhe me thënë humba babaun, kurse shumë motra nuk arriti të nvarim. Edhe kjo është një, jo veç për motrën time, por është për të gjithë gurbeçarët, do jetë shumë mirë nëse është e vërtet kështu, pa test, se nuk kanë nevojë ne pa gurbeçarët tu jemi të vdekur. Pa super. Është shumë mirë, për mërgjimtarët do të jetë shumë më mirë, por edhe për ne që i presim ata. Pa kufive është shumë bukur të hapen, një sani të vindë, i kemi gurbeqi, i kene në halët e jone janë kërë jashtë, i kene i sanin tonë. Ata duan të vinë, e që janë Burgosu, këto të vinë e për Burgosu, më shëqyë si nuk kanë, nuk i venë karantina, ato nuk i gjohë mirë, është pozitiv e mirë, ata të vinë, nuk të shofim që. Ndryshe, përveç hapjes e kufive, aeroportet vendore do të hapen me një korik. Komisioni për sëmundje infektive njoftoi të hënën se do të bëjë një inspektim përfundimtar në aeroportet e vendit, me qëllim të plotësimit dhe zbatimit të plot të protokolleve dhe masave mbrojtëse. Po ashtu udhëtarët duhet të mbajnë mask para se të hynë në ndërtesën e aeroportit, të dezinfektojnë këpucët dhe duart dhe vazhdimisht të mbajnë distancë fizike. Kujtojmë që mbilje e kufive në muajin mars erdhi me të vetmin qëllim që të parandalohet për hapja e virusit korona.